ricelur sërish dyert për të sjellë edhe një herë më pranë në zemër të Tiranës artin figurativ me publikun. Galeria private 21 e pozicionuar pranë bar piaca ka çelur sezonin e saj të ri të ekspozimeve me emrat e njohur të figurativit. Dhe padyshim në ekspozitën e parë kanë zbritur në një prezantim të përbashkët 4 piktorë, të cilët prej vitesh kanë qenë pjesë e kësaj galerie. Ali Oseku, Genc Mulliqi, Gazment Leka dhe Ardiani Sufi kanë qenë ndër personazhet që dikur ekspozonin më shumë në këtë galeri dhe ky rikthim përbën edhe një fest për vetë ata. E kam gëzim veçantë që edhe i prap dita që mos jetë kafe, po që ta vjedhim neve artistë, ta bëjmë për, ta bëjmë të shfrytëzojmë për punën tonë, në thonjë zë. Kështu që ka që nuk është problemi se është galeri 21 ku ne ekspozojmë, mua më bëhet të shumë kefi kur hapet edhe çdo lloj galerie në Tiranë. Vetëm sepse është edhe një pikë në hartën kulturore të Shqipërisë. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për publikun çdo ditë për rreth një muaj.